Ministri I Ekonomisë dhe Ambientit I Kosovës, Blerim Kuqi dhe ekipi I tij gjatë qëndrimit në vizitën që ja bën Gjilanit, kanë vizituar e inspektuar punimet në disa nga projektet që po implementohen në këtë komunë. Një nga projektet në punime sipër është edhe mbulimi I shtratit të lumit Mirusha dhe punimet mbi platon e saj, e të cila do të kthehen në shesh të qytetit, ku nga aty ministri Kuqi premtoi për kraje dhe vazhdimsi të projektit. Kemi një marrëveshje e mirë kuptimi për bashkëfinancim të këti projekti. Ne po shojmë vijimin apo zbatimin e këti projekti, po jemi dakurtu në të armën me vazhdu këj projekt edhe në pjesën jugore. Pra do të kemi një marrëveshje të re të mirë kuptimit, për shkak të rëndësisë së këti projekti për qytetarët e Gjilanit. Ndërsa kryetari I Gjilanit Lutfi Haziri tha se përfundimisht shtrati të lumit Mirusha po I bëhet zgjidhja I cili do të përfundoj tek impianti në Unglar, aty ku do të trajtohet problemi I ujrave të zeza. Largohet nevoja me dalë qytetarët e Dardanis të rrugës Prishtines me vetura në qytet. Do dalin kom sepse qasin e kanë prej Zabelit për 15 minuta në qendër qytetit për mes këtaj rrugë edhe 15 minuta pes kajt shpijës fundin Dardanis. Do të lehtësohet qarkullimi I nxënësve, kampusi shkollave të mesme, do të lehtësohet edhe qarkullimi I intelektualëve dhe të skifterëve kur të ndërtohet stadiumi I ri. Krejt kjo është një lidhje infrastrukturore dhe në fund jo më pak tregu I gjelbërt I cili është në investim dhe lidhet me këtë projekt në mënyrë që njerëzit të qarkullojnë lirë pa vetura. Vizita e Ministrit të Ekonomisë dhe Ambientit në Gjilan u mbyll me vizitën e kompanisë regionale të ujit KRU Hidromorava. Tashmë mbulimi I shtratit të lumit Mirusha ka përfunduar gjersa po punohet mbi platon e ti, e cila pritet të shëndrohet në shesh për qytetarët e ku do të nisë nga fura Roma në Dardani deri në hyrje të Zabelit.